Це де А ми наче кіми мить мекалю пак копів. А я пригадить ме копів. Ну, я ми не смеят мен, я че веч дует ме копів. Я ми шкун ме не бол ставці ве тона. А ко ча е дим дует ап лице. А не пригадить ме копів, дичка? Йо, на първей дили, а бе рейт и клосо се не кем пригадил. Не са две дикош, ме най-пърджиджи ме акции. Po, nuk është edhe me kondë me vëzh vetë, dhe të minimua dhe tjera, jena në klasë këna qenë në 3 vjetë bashkë. Të nderuar shikues, jemi këtu në shkollën fillore Gjermajnë Mustafa në Dardani, këtu në Prishtinë, ora është në 9:30, fillimisht ka filluar sistemimi i nxënësve të cilët do të bëjnë testin e maturës këtu. Në këtë shkollë pritet të bëjnë testin e maturës nxënësit të shkollës ekonomike Hoxh Kadri Prishtina. Testi pritet të fillojë. Tani jemi këtu në shkollën Gjermajnë Mustafa në Dardani. Testin po bën shkolla e mesme ekonomike Hoxh Kadri Prishtinë. Shikues të nderuar, ora është 9:03 minuta, ndërsa testi ende nuk ka filluar, pasi që ka ndodhur një gabim me shpërndarjen e testeve të një klase, kështu që kjo klasë këtu në shkollën fillore Gjermajnë Mustafa në Dardani ende po sistemohet. Shpresojmë që të filloj sa më shpejt dhe të mbretëroj qetësia pasi ende një kohë do të jetë një shumë goxha e madhe. Si duket testi që në kanë bërë? Testi tani do të vazhdoj. Njerëzit të cilët janë kompetent këtu zbukon që testi është në rregull dhe ato testi të cilat i kanë këta nxënës mund të vazhdojnë dhe të vlerësojnë. Ora është 9:05 minuta, shpresojmë që testi do të jetë. Procesi i testit të maturës deri në këtë moment ka shkuar shumë mirë. Nxënësit janë informuar me rregullat dhe të drejtat e pjesëmarrjes në test. Testi tashmë veç ka filluar, asnjë problem nuk e kemi, janë të gjithë që marrin pjesë nga pjesa e parë dhe sot, kështu që çdo gjë shpresoj se do të shkojë në rregull. A mundesh lutem me na sqaru cili ishte problemi i përzierjes së listave? Rastësisht në një pako, listat ishin me një klasë emrat e nxënësve të një klasës tjetër, ndërsa testet janë po të njëjta, kështu që nuk kemi ndonjë parregullsi. Shikues, ora është 9:18 minuta, testi tani është në proces i sipër, qetësia është në nivel të shkollë dhe është që po shkon deri më tani shumë. Se është duke shkuar procesi i testimit maturantëve sot? Deri tash procesi ka shku shumë në pas një problem. Nxënësat të cilët kanë pas të nështrohen testit kanë ardhur me kohë. Ka pas, nuk janë për fatë jëtë njërë, nuk kanë qenë për qëllu në mërësin të atë klasë, mënoj se ka qenë s'pa fi obligin moral me qenë me ta, por kjo nuk ka parasit asë një pëngjes në procesin asë. Ka fillu me kohë, në kohën e para parë, janë njoftu, mjecëri, një, të gjitha dhe të gjokë për shkollegit. Besoj se jeni bindë dhe vetë për këtë që të shkollegit. Se cili po e krymë, punën e vetë si pas. Po, telefonat të tuaj janë marë që... Asë një nuk ka pra në zonëse. Të gjithë i kanë të me një mund, në danë caktum me emë, në të sigurum për të mos i humbur, dhe absolutisht nuk ka asë një loj komunikimi në jashtë.